Për sa i përket komentit të ashtu quajturit kontroll të integritetit të personave apo institucione përfaqësuesve të titullarëve të institucioneve të larta shtetërore, mendoj se unë nuk mund t'jap koment për sa kohë që jam edhe vetë pjesë e rrethit të personave të cilët janë do të vetohen. Pra në çfarë do lloj mënyre, çfarë do lloj komenti që unë personalisht si do t'jap është si t'jepja si ta bëja ligjin për veten time në një mënyrë apo një tjetër dhe jam në konflikt të pastër interesi, cili do prej standardeve të miratuara dhe gjithë pranuara në lidhje me ata që nuk janë ligjbërës, sepse përsa i përket ligjbërësit, është detyrë e tyre funksionale të bëjnë pikërisht këtë gjë, ndërsa për avokatin e popullit, çfarë do lloj mendimi që mund t'jap për atë proces do të ishte i nisur nga interesi im personal, pavarësisht se unë do të mundohesha shumë të isha mbi palët. Por e vërteta është që jemi që mendimet tona formsohen tërsisht duke parë veten tonë në të njëjtin proces. Kështu që besoj se është një standard ligjor dhe etik në fakt që të mos jap komente në lidhje me këtë pjesë. Për sa i përket pjesës parë, për sa i përket dy pjesëve të tjera, unë së pari për sa i përket reformës territoriale. Ajo që ne kemi vënë re si avokati popullit është se pavarësisht vullnetit apo dëshirës të themi apo qëllimit të cilin me cilin u prezantua reforma territoriale, që të kishte sa më shumë shërbime të arrijeshin që të bëhej një ndarje më e mirë territoriale për të adresuar sa më shumë shërbime në komunitet. Fakti është se niveli i shërbimeve dhe cilësia e shërbimeve në komunitet, sidomos në zonat rurale, nuk ka përsuar përmirësim, të kundërt ka pasur përkeqësim. Dhe këtë ne ndjejmë në mënyrë të vazhdueshme nga të gjitha raportet e monitorimit apo dhe ankesat të cilat i marrim nga qytetarët. Jo më larg se sot ne paraqitëm një raport për monitorimin e shërbimeve të dhëna në nivel bashkie për të gjitha për çështjet e drejtave të fëmijëve dhe në të gjitha njësitë territoriale të cilat japin dhe kanë shërbime për mbrojtjen e integruar të drejtave të fëmijëve dhe problemi i parë dhe thelbësor ishte pikërisht ky që mungon me të niveli i shërbimeve dhe kapacitetet e bashkive dhe kapacitetet e tyre për të dhënë shërbime në mënyrën se si janë të strukturuara sot janë shumë vogla dhe nuk arrin drejt prioritetit të qytetarët. Kështu që nga ky këndvështrim dhe nga kjo qasje ne mendojmë se ka vend për bërë një reformë të territoriale e cila të adresojë më mirë nevojat e qytetarëve dhe sigurisht me tekst të veçantë nevojat e qyteteve të vogla apo të zonave rurale. Një çështje tjetër e cila gjen gjithashtu ka qenë shqetësimi i avokatit të popullit është se për shkak të reformës territoriale disa komunitete minoritare janë ndarë dhe gjenden në zona të ndryshme apo ndodhen në njësi territoriale të ndryshme duke bërë më të vështirë për ta ushtimin e të drejtave të tyre si minoritete. Sigurisht që institucioni avokatit popullit është një institucion që ka fokus veçantë drejtat e minoriteteve, pasi ne jemi aty për të mbrojtur ata që janë pakicat dhe grupet më të marginalizuara dhe në këtë sens mundet të kishte, domethënë nga komentet tona do të ishte që një ndarje e re territoriale do të mund të adresonte më mirë dhe do duhet të adresonte më mirë edhe çështjet që lidhen me garancitë e minoriteteve dhe me marrjen e shërbimeve të tyre në mënyrën që përcakton edhe ligji përkatës.